Bashkia e Tiranës do dhuroj 10 milion lekë në ndihmë të banorëve të fshatit Floq të Korçës, shtëpitë të cilëve u dëmtuan në datën 1 qershor nga tërmeti. Velia theksoi se fondi do të shkojë për ngritjen e banesave të dëmtuara e zëvendësimin e pajisjeve elektroshtëpiake. Ne do të marrim përsipër ndërtimin e 4 shtëpive në vlerën 100 milion lekë. Sigurisht qeveria do të bëjë pjesën më të madhe dhe pastaj Gjenio dhe ushtria do të bëjnë implementimin. Ne do të jemi mbas ndërtimit gjithashtu të gatshëm që të ndihmojmë me elektroshtëpiaket dhe me gjithë pajisjet e nevojshme. Dhe ashtu si që i shohim gjërat në Tiranë, ndonjëherë nisi fatkeqësi, po kthehet në mundësi për të bërë gjërat më mirë. Në vendimet e marra nga Këshilli Bashkiak ishte edhe ai për dhënien e shërbimeve që përfitojnë studentët përmes kartës. Aktualisht janë shpërndarë 10.000 të tilla e pritet që deri në fund të muajit të gjithë studentët jenë të pajisur me to. Keni një listë me 40 shërbime, e keni azhurnuar sepse janë shtuar dhe disa shërbime tjera. Mbaj mend në mbledhjen e fundit ishte Muzeu Kadare. Do të kemi edhe disa stacione tjera ku studentët mund të marrin këto shërbime. Pretendojmë që deri në fund verës të shkojë deri në 100 shërbime publike dhe private. Këshilli Bashkiak miratoi edhe fillimin e projektit për rivitalizimin e piramidës, e cila do të kthehet në qendrën më të madhe të teknologjisë për të rinjtë.